Policia jep detaje pas arrestimit të bujshëm të djalit Azem Hajdarit në makinë dhe një vajzë. Ja çfarë zbuluam. Policia ka dhënë informacion zyrtar mbi shoqërimin e djalit Azem Hajdarit në Elbasan. Në automjet u gjetën 5 doza me lëndë narkotike e kanabis. Shërbimet e policisë në kuadër të kontrolleve, përritjen në parametrave të sigurisë në aksin rrugor Elbasan Metalurgji, kanë ndaluar për kontroll automjetin tip Audi që drejtohej nga shtetasi HG 23 vjeç banues në Tiranë. Gjatë kontrollit të mjetit janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 5 doza lëndë narkotike dyshuar kanabis sativa. Drejtuesi i mjetit së bashku me pasagjerët AH 23 vjeç banues në Tiranë dhe SM 19 vjeçe banuese në Lushnjë janë shoqëruar në komisariatin e policisë Elbasan për veprime të mëtejshme procedurale, njofton policia.